Deri dje e kemi pa që është tentu ose ka pas përpjekje partia që ishte në pushtet me imponu votën, me mënyrën, mekanizmat e shtetit që përdori me krejt arsenalin e vet prej kryeministrit në detyrë e krejt ministrat e deputet atje. Në garë, si me thonë, me krejt arsenalin hinën me doemos me fitu komunën e Mitrovicës, e tash po del që me gjasë i kanë fut durt edhe në sanak të votave. Pavarësisht çfarë epilogu, në këto e shkrujta edhe një status sot më herët, pavarësisht çfarë epilogu mundet me marë hetimet, e deri ku mujnë me shkrujt, ky proces është i dëmtun tashmo, për shumë arsye. Një prej atyne që është vështirë me u argumentu e kundërta nëse ka qenë apo jo renditja ose gabim shtypi në renditje numerike të fletëvotimeve. Nuk ka ndodhur asnjëherë më parë, ku qëlloi bashkë kësaj here me ndodh, ku qëlloi bashkë Mitrovicë me ndodh. Mitrovicë, po. E ku janë edhe disa arsye të tjera që na në Infokus sot do mundum me i prezantu.